Raportuesi për Kosovën në Parlamentin Evropian e ka cilësuar si hap prapa dështimin në Kuvendit të Kosovës për të zgjedhur presidentin e ri të vendit. Në një reagim në rrjetet e tij sociale, ai u shpreh se në vend të stabilitetit, Kosova përballet me pasiguri të re politike, duke i quajtur situatën kështu vërtet zhgënjyese. Ndërkohë, presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka dekretuar shpërndarjen e kuvendit pasi deputetët nuk arritën ta përmbushnin detyrimin kushtetues për zgjedhjen e presidentit brenda afatit të përcaktuar. Sipas saj, 5 marsi ishte afati i fundit për zgjedhjen e presidentit të ri, 30 ditë para përfundimit të mandatit të saj me 4 prill. Seanca e fundit të kuvendit për zgjedhjen e presidentit u ndërprer për shkak të mungesës së kuorumit, pasi deputetët e opozitës nuk morën pjesë në votim. Partia në pushtet, Lëvizja Vetëvendosje, ka kundërshtuar dekretin e Vjosa Osmani, duke e cilësuar atë si pa precedent dhe duke dërguar çështjen për shqyrtim në Gjykatën Kushtetuese të Kosovës.